Kreu i prokurorisë të posaçme Altin Dumani tronditi këtë dëprem të opinioni publik me një nga deklaratët e tij më të forta, teksa tha se krimi organizuar përkërcënon institucionet e drejtësisë. Më konkretisht, gjatë një takimi të njënisme mes institucioneve dhe aktorëve të politikë bërjes, organizuar nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim, Kreu i SPAK deklaroi se në fakt shëtësimi më i madh nuk është nga politika, por nga krimi organizuar. Megjithëse shtoi se antarët e prokurorisë së posaçme janë të përgatitur të përballojnë këto situata. Më shqetëson kërcënimi nga krimi organizuar, jo kërcënimi nga politika. Ne kemi bërë llogari edhe që të mos kthehemi, sepse kjo është detyra jonë të hetojmë. Prokurorët janë imun, janë të gjithë të përgatitur që t'i përballojnë këto situata, por në fund të fundit e kemi zgjedhur vetë këtë detyrë. Duke konsideruar median një partnere të rëndësishme, Dumani theksoi gjatë fjalës së tij se as ajo nuk është imune ndaj krimit organizuar. Shumë hetime kanë marrë shkas nga mediat. Duhet të kemi parasysh që në realitetin shqiptar media nuk është imune nga krimi organizuar. Detyrimi i SPAK është që edhe gazetarët që mund të abuzojnë me detyrën e tyre të verifikohen. Në këtë rrjedh logjike, kreu i SPAK foli për një rënje të kallëzimeve nga institucionet, ndërsa tha se vetëm gjatë vitit që lan pas janë regjistruar kallëzime sa për 3 vite së bashku. Ka një rënje prej 40% të kallëzimeve nga institucionet, tatimet 0 kallëzime, doganat 0. A ka apo jo korrupsion aty? Vetëm KLSH depoziton her pas here kallëzime në prokurorinë e posaçme. Patjetër policia e shtetit që po. Por detyra e çdo institucioni është të luftojë korrupsionin. Për të qenë të ndërgjegjshëm duhet ta bëjmë të gjithë, por ne nuk jemi shkopi magjik që të kontrollojë çdo gjë. Çdo institucion ka bilbil fryrësit, auditet, mekanizmat dhe nuk referojnë. Një tjetër shqetësim që Dumani ka shtruar në këtë tryezë është edhe zgjidhja e statusit të prokurorit të posaçëm. Ku do shkojë prokurori pas përfundimit të mandatit? Ju e dini që mandati është 9 vjet dhe pas kësaj nuk dihet se ku do vej. Mendoj që kjo është e padrejtë sepse prokurori duhet të shkojë atje ku ka qenë. Dhe nga maja e karrierës ta dërgosh prokurorin e posaçëm në prokuroritë e juridiksionit të zakonshëm në Shkodër apo nga vin kolegët e mi të nderuar shkakton mungesë sigurie. Dhe së fundmi kreu i prokurorisë të posaçme ndau edhe objektiva të këtij institucioni të drejtësisë së re për 5 vite të ardhshme. Shpresoj që gjykata të japin vendime fajësie për akuzat e ngarkuara nga ana jonë. Për 5 vitet e ardhshme duhet të besojmë që kemi një institucion të konsoliduar me hetime dhe vendime ndaj të gjitha niveleve. Është e vështirë, por jo e pamundur. Por qoftë edhe këto rezultate na stimulojnë dhe na nxisin që të punojmë akoma më shumë. E premtja dita e fundit para fillimit të fundjavës ka qenë një ditë e ngarkuar. Natyrisht që bëri buj lajmi i kryeprokurorit Dumani, i cili tha që ka kërcënime ndaj prokurorëve të posaçëm nga ana e krimit organizuar, madje theksoi që ajo që i shqetëson është pikërisht kërcënimet nga krimi organizuar, ndërkohë që nuk e shikon shqetësuese sulmet politike ndaj SPAK-ut. Por nga ana tjetër, sot pasdite ka qenë edhe finalizimi i marrëveshjes midis Partisë Demokratike, Grupi i Ri Themelimit dhe Majorancës, ka dalë tashmë me një produkt dhe do ta ndjekim në vazhdim këtë histori në pjesën e dytë dhe tretë do të diskutojmë për të. Dhe gjithashtu po sot pasdite ka ndodhur dhe një vrasje në fshatin Larushk të Krujës, të Fushkrujës, ku është vrarë në banesën e tij Gentian Betja, një personazh i cili në fakt nuk është i panjohur për policinë. Do flasim në këtë pjesë të parë pikërisht për Dumanin, pikërisht për SPAK-un dhe për kërcënimet që i vinë SPAK-ut për shkak të natyrisht detyrës që kryen, për të vazhduar më tej pastaj me pjesën politike të emisionit. Është me mua në studio Plator Nesturi, përshëndetje Plator, mirë se erdhe. Sot është gjithashtu Akil Kraja, drejtori i kabinetit të kryetarit të Partisë Demokratike, Grupi i Ri Themelimit, përshëndetje, mirë se erdhe. Kraja, është me mua gjithashtu Brisida Gjikondi, përshëndetje Brisida, mirë se erdhe. Ervin Karamuço, përshëndetje Karamuço, mirë se erdhe. Është Arjon Sulo, kolegu ju nga News 24, përshëndetje Arjon, mirë se erdhe. Karamuço, kemi thënë dhe tjera që Dumani ka një seri daljesh publike në takime të ndryshme, ka pasur takime me studentët, kjo e fundit ka qenë në një forum gjatë ditës sotme dhe u quajt bomba e Dumanit. Është kaq bombë vërtet e gjithë kjo histori dhe deklarata e zotit Dumani? Ne kemi diskutuar edhe këtë panel madje para një jave lidhe me kërcënimet e vazhdueshme që kanë prokurorët e strukturës posaçme.
nuk është diçka e re. Diçka e re mund tjetë vetëm që ka kërcënime serioze që vin nga struktura, individ shumë të fuqishëm të krimit organizuar, të cilët nuk ndodhen në Shqipëri, por që këtu kanë një infrastruktur të gatshme që mund të bëjnë ngjarje shumë të rënda. Dhe sigurisht që analizohet ky risk, analizohet kush personazhe janë, për çfarë çështje flitet, dhe sa të rrezikshëm janë ata, dhe sigurisht edhe deklarata e tij është një formë deterrencës e parandalimit që të bien jo vetëm të vihet në angazhim gjithë struktura që duhet të mbrojnë prokurorët e strukturës posaçme, po është edhe një mesazh i bën distancë krimit organizuar që të ketë shumë kujdes, pra të mos e kalojë vizën e kuq. Ne kemi pasur nga historia shumë ngjarje tragjike, sidomos në vendin fqin, në Itali, në lidhje me magistratët, edhe kemi parë se çfarë ndodhi më pas. Kjo që nëse këta sadopak e njohin historinë këta krimi organizuar, duhet ta dinë që nëse ndodh një ngjarje e tillë, gjithë radarët pasaj kthehen dhe do të jenë ata njerëz që do shigjetohen gjithkohon, do ndiqen në skutat më të errta kudo ku të fshihen. Kështu që urojmë të thjesht në nivelin e një kërcënimi dhe mund të vazhdojmë më tej. Ka pasur kërcënime, ne kemi përmendur kartat britanike të cilat përdoren në celular. Edhe ky rast është bërë me një numër të tillë. Na isa dimne nga Dubai, është për një çështje që e ka një prokuror i rëndësishëm i SPAK-ut, në të cilën janë po trajtohen në linjë direkte 2-3 organizata kriminale, të cilat kanë thënie dhe kundërthënie midis njëra tjetrës. Fillimisht u çuan avokat, e pastaj u paguan emisione dhe media të caktuara që u paguan emisione dhe media që të po këtë na e ka thënë na kanë thënë vet këta profesorët e strukturave që ka një ndikim të jashtëzakonshëm, ka pasur një ndikim për këtë çështje edhe në media. Edhe në media. Dhe pastaj si duket nuk e arritën dot qëllimit që të përftojnë atë lloj produkti që donin vet për të zhvendosur vëmendje nga një grup dhe për t'ia lënë faji një grupi tjetër, të paktën të bindin prokurorët edhe strukturën e posaçme në përgjithësi. Dhe tani kanë filluar me fazën me nivelin e tretë, që është kërcënimi i hapur dhe direkt. I këtij prokurori konkretisht. I këtij prokurori që merret me këtë çështje, sepse kjo është një çështje shumë e nxehtë, që përfshin, domethënë, nëse do të konkludohet ashtu siç mendojmë ne, do ketë arrestime të pothuajse 30% të botës krimit. Pasi botë krimi që ne njohim, po gjysma aty të tretë çeregu shkojnë deri në fund. Po pra, tretë çeregu tyre janë narrati, pavarësisht kësaj. Por që vjen në një pozitë shumë të rënduar juridiko-penale. Dhe për këtë arsye, ta po synojnë me të gjitha mjetet. Me të gjitha mjetet. Po them, me personat të caktuar të influencës, me media po ashtu, gazetarët të caktuar, etj. Po bëjnë çështë të mundur, tani dhe me kërcënime që t'i arrijnë qëllimin. Zoti Dumani sot ka marrë angazhimin që ne do të çojmë deri në fund të gjërave. Ishte e papritur, do të thënë, ka një gjë, kur shpallet që dikush është i kërcënuar në një ekip të caktuar, ose situata është shumë e rrezikshme, dhe këta kanë indikacione në lidhje me këtë, ose, në mënyrë, po e them unë në mënyrë hipotetike, ose janë kërkuar masa shtesë sigurie, nuk janë dhënë këto masa shtesë sigurie, dhe ka një lloj, ta quaj një lloj tensioni të brëndshëm në lidhje me këtë, derisa Zoti Dumani e thot diçka publikisht të tillë. Në fakt, në djenin time, prokurorit është, ka masa shtesë, ka njësit posaçme, aty për mbrojtjen e personaliteteve që merret vetëm me këtë punë dhe janë shtuar. Ka dhe makina të blinduara, ka dhe mënyra të tjera, mjete të tjera, infrastrukturë tjetër se si mbrohen. Nuk është ajo që kemi kërkuar, nuk është ajo që mendojmë ne që do ishte për ta. Ne e kemi parë nga afër pasur fatin para 4-5 ditësh që e pash, edhe mënyrën se si mbrojë edhe vetë drejtuesi nuk më ka pëlqyer absolutisht. Ka qenë niveli akoma shumë modeste kur ne prisim një për shkak të këtyre lloj kërcënimeve, presim një masë akoma dhe më të fortë të mbrojtjes të individit, të personaliteteve, por masa ka. Problemi është, çfarë zgjidh ti duke i bërë atentat një prokurori? Do ndryshosh gjithë prokurorinë më pas e atit që do marrë dosjen që të ketë frikë ta hetojë këtë deri në fund? Nuk ka ndodhur kështu. Edhe në Itali nuk ka ndodhur kështu. Përkundrazi, bajtën gjithë mbrapa hekurave. Sepse kthehet pastaj ajo në një mision, në një prioritet shtetëror, nuk është më një institucion. Gjithatë do ta kuptojnë këtë. Domethënë, goditja e një prokurori nuk zgjidh asgjë. Përkundrazi, hap një telash akoma dhe më të madh. Ne ta shikojmë që deri më sot ne i kemi marr kështu me një koeficient të ulët rrezikshmërie këto gjëra sepse kërcënime kanë pasur gjithkohën. Fakti që vetë prokurori e nxjerr këtë, gazetarja Hoxha besoi e dëgjuam që e tha përpara, sepse është marrë vesh, ka një javë që është marrë vesh kjo histori, do të thotë që ka diçka më të rrezikshme se zakonisht. Se çfarë është tani duhet ta sqarojnë vetë institucionet. Okej, Arioni edhe pletoi më një. Fakti që kërcënohet prokuror
dhe prokurorisë posaçme tregon se lufta e SPAK-t ose puna e SPAK-t ndaj krimit organizuar ka ardhur deri aty sa ti rrezikoi situatën bandës apo grupeve kriminale. Fatkeqësisht nuk është era e parë në Shqipëri që ndodh kjo. Po të kujtojmë se hakmarrja për drejtësi i ka bërë atentat shoferit të ish prokurorit përgjithshëm në vitet 2000 dhe kërcënime të tjera dhe pastaj për te policët ka vrarë dhe ka ekzekutuar dhe pjesëtar të forcave të rendit. Tani çfarë është për mendimin tim ajo që duhet ngritur. Pse krimi arrin përveç pjesës parë që thash që lufta e SPAK, okay, është një strukturë e re që ndaj krimit të organizuar ka pasur disa rezultate, po pse ndodh kjo? Pse merr krimi kaq guxim dhe shkon deri te prokurorët e posaçëm që kanë një mbrojtje shumë të specifike. Shkon sepse krimi bashketon këtu me kupolën politike. Shkon krimi dhe ka këtë guxim se bashketon me strukturat, fatkeqësisht me strukturat ligjzbatuese. Dhe kjo e bën atë të guximshëm. Nuk ka krimi atë guxim që të çojë prokurorit apo t'i bëjë ndonjë gjë me mbrojtjet posaçme. Në qoftë se do ishte vetëm, në qoftë se nuk do kishte suport politik, mbështetje politike, në qoftë se nuk do ndanin bashk ato që ndajnë që nga votat e deri te bizneset edhe te licencat e lojrave të fatit. Fuqizimi pra dhe kullat, ndërtimi kullave e me radh. Kjo e bën atë të guximshëm dhe e lë prokurorin vetëm për ballë krimit. Kjo është e rrezikshme. Çiko, ti thua që prokuroria praktikisht është me këtë që doni hipotetë, ke një hipotezë që ka një është lëm vetëm dhe ka një aleancë midis pushtetit edhe krimit. Patjetër, krimi. Por nga ana tjetër ne kemi parë që sulmet më të hapura ndaj SPAK-ut, duke quajtur deri dhe band kriminale, në fakt vika opozita. Nga rithemelimi. Nuk ka të bëjnë këto për mendimin tim. Unë po them, po mendoj këtë, sulme ndaj SPAK-ut vinë nga opozita, po kush është aleat, cili është aleat me krimin organizuar ose me bandat e fuqishme që guxon të godas të kërcënojnë prokurorin. Nuk është se bandat, shiko, kriminelët janë mjaft inteligent. Mos i marrim si qenie, do me thënë si të fortët e viteve 90 që sofistikimi i krimit ka arritur ato nivele sa sot ne jemi bërë, fatkeqësisht shqiptarët janë bërë dorë pare e shpërndarjes në lojën e narkotrafikut, në shpërndarjen e drograve të forta. Dhe kanë investuar si jashtë dhe brënda. Ta thash, nuk ka se është tem tjetër, po kullat, pallatet që ngrihen në Tiranë, kur shqiptarët po ikin, kur Shqipëria varfërohet, kur oferta rritet dhe çmimi vazhdon të mbetet i lartë, kjo ka mbet me njëri pa e ditur që kjo është pastrim parash. Pra, ky pastrim parash, ky boom i ndërtimit, ky fuqizim i krimit, nuk vjen vetëm se ata nuk janë vetëm janë kaq trima. Pa suport politik nuk bëhet. Minimumi do jesh nën kontraktor, do jesh financues i tyre, financues me çfarë? Me ata që marrin lehtë, financues me kë? Me ata që japin lejen, për votat dhe të gjitha. Dhe kjo aleancë i bën ata, se Berisha i thot krimit bandë... SPAK-ut. SPAK-ut, i thot SPAK-ut, bandë e organizuar. Kjo pasaj ishë një qështje tjetër, sepse SPAK-u fatkeqësisht në atë qështje është vendosur në shërbim të... dhe është dopsuar, pikërisht është dopsuar, se është vendosur në shërbim të pushtetit. Duke godit opozitën, është dopsuar. Edhe SPAK-u është duke i shërbyer pushtetit, po edhe krimi është aleat me pushtetin, duhet ishin aleat me njëri tjetër. Jo, për kundra, nëse më lëni të... Po. Një thjesht një sekcim. Pa tjetër. Në majin e vitit kaluar, një delegacion ambasadorësh të Shteteve të Bashkuara Amerikane, pra janë ambasador e përsëris, shtetas dhe ambasador Amerikan. Cilët kanë vizituar Shqipërinë dhe nuk është bërë shumë lajm sigurisht, por ata erdhën me një raport që u botua para pak ditësh dhe në fusnotin, atë në shënimet e fundit kishin një koment për reformën drejtësi. Dhe e keni dëgjuar këtë koment apo jo? Mund ta përsërisni edhe për publikun. Jo, për publikun që na dijek. Pra janë eri përsëris, është Këshilli i Ambasadorëve Amerikan në një raport zyrtar të këtij këshilli, të këtij organizmi, i cili thotë që
gjatë vizitës tyre në Shqipëri, janë interesuar dhe për çështjen e reformës të drejtësi dhe kanë bërë një fjali të jashtëzakonshme, mund të doni mund t'ja përkthej, por që mos zvonojmë, thonë, është e pa besueshme pak a shumë se si padituria e ambasadës amerikane në Tiran kontraston me diturinë e ambasadës amerikane në Poloni, ku e njëta reformë drejtësie në Poloni u sulmua fuqimisht nga ambasada atje dhe nga Shtetet Bashkuara, ndërkohë që në Shqipëri mbyllen sytë për një reformë e cila qartazi e thot teksti do të mbështeste politizimin, kapjen e sistemi drejtësisë. Pra e thojnë amerikanë, jo rrisë me nimi. Janë ishë ambasador të kujtë shtetesh? Eri përsëris, me së që dëgjua, nuk ka qenë shtetas amerikan, po? Ambasador amerikan. Po, nuk ka qenë kapur nga politika, po tani po kapet me këtë rast. Ambasador ku? A mu ta lexojnë në anglisht atë teksti? Teksti shumë i qartë. Ambasador ku? Do a dikush janë persona? Edhe një, shikoni, në ndryshim nga Shqipëria, nuk bëhet gjo analist përfundoj ambasador në një, më kupton ka... Ata e njojnë me një vizita, po e njojnë në thellësi situatën? Edhe një, shikoni. Ata janë ambasador në Amerikë? Edhe një, kështë, edhe një, shikoni, unë nuk merem... Jo, po të pyes, jo, më thishë për kuriozitet. Jo, sepse njëti kuriozitet mund të asbatojmë dhe kush e dharë në gratë, në? A e njojnë Shqiprinë, se njojnë Shqiprinë. Ka të bëshumë kush shkruar një deklaratë, lutëm. Ka të bëshumë, është këshili, një grupim ambasadorës të Shqiptarëve të Bashkuara. Ishtë ambasador apo ambasador aktual? Eri përsis dhe njerë. Për dinin tuaj, statusi ambasador, është një etiketim protokolar, i cili dhe në konventat ndërkombëtare, edhe ai analizojnë, edhe eri përsëris edhe një herë, eri përsëris edhe një herë, nuk ka problem për publiku që na ndjek, rëndësi ka publiku të kuptoj drejt. Këshilli i ambasadorëve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, një institucion jo partizan, jo fitimprurës, i cili i bën dhe coach ndaj ambasadorëve në detyrë, pra dhe punon me disa president, është një institucion teje serios, punon direkt me presidentët, ka bërë një fact-finding mission. Nuk është serios se ju leverdisu deklarata. Dhe njerë, të nderuar, shikoni, me Goligali u korruptua dhe u dënua. Më kupton çfarë do të flasim? Pra, aty shteti funksionon pavarësisht çdo gjëje. Dhe jemi në një situatë kur tema që na mbledh sot është rezultati i reformës drejtësie, e cila po tregon qartazi çudira në dokumente si për incineratorin nuk përmendet një herë Erjon Velje, kryetari i bashkisë, dhe vazhdojnë përsëri si para dy ditësh, arrestojnë drejtor, ndërkohë që ministrat dhe kryeministrat vazhdojnë dhe atë parodin ku zëdhënës kryeministri thotë më ka kërcënuar kryeministri im dhe spaku nuk e tonë. Dhe për ta mbyllur, është një term shumë i bukur, dudush që përdoret në botën korporative, tangoja institucionale, një hapara, dy majtas ose djathas, tre mbrapa. A ma shkon tre mbrapa. Dhe unë kam frikë që edhe kjo deklaratë e sotmja është një deklaratë e cila absolutisht edhe si një breziri që unë përfaqësoj dhe që kjo reformë është e financuar nga partnerët jetik të vendit tonë. Kërkon të tregoj, po luftojmë krimin organizuar, shumë mirë. Por nga ana tjetër, hapat anash kush janë, u tha me shumë të drejtë, politizimit e skashëm, mos prekja e kokave politike, tre hapat brapsh kush janë, e po duhet ta themi, e këton qynë o gazetar, duhet jeni solidar të gjithë në ati gazetari, dënohet... Presim i retimet. Edhe një gjykata e lartë, dha vendim par njave, nëse nuk e dini, po ju informoj, dini atë shumë mirë, solidarizoni. Jo, nuk solidarizoni. Nuk po solidarizoni shumë mirë, gjykata e lartë para një viti ka dhënë një vendim krejt kontradiktor për çështjet e patronazhistëve për mos publikimin e dhënave të lapsit, ju e mbani mend, tani, edhe pse është i njëjti rast, pra të dhëna të Sky, të Enkroçatit, e njëjta gjë, pra gazetar të cilë kërkojnë të bëjnë detyrën e tyre edhe në lidhje me çfarë tha kolegu para prak, që ka të bëjë me vrasje. Detyra s'ka të vetëm e publike, no? Detyra mund të jeshtë edhe në funksion të një grymet saktuar. Të kthehemi pak që të mos shkëndajmi, do të te kjo pikë, po dua të... Besoj që u kap mesajë. Po, e kuptova. Kapë mesajën edhe unë me fjalë që... Kapë mesajën, do më tënë që nuk ka qenë një politizuar drejtësia, tani është politizuar, dhe tani që po politizohet drejtësia, po politizohet në ekstrem, po politizohet nga krimi organizuar. Po politizohet në ekstrem, kjo është... Ku në rastin, nuk ndërryre. Po tash nuk thash fjalë. Po mos tjetërson një fjalë të paktën. Po jo, tjetërsova këtë të them. Jo, nuk thash këtë. Ky ishte kumti. Absolutisht jo. Nëse është përgjegjësia jote ajo, nëse zgjita japësh. Tani më lër mua të flas. Po jo, mos tjetërson një fjalë dhe u do të tregoj. Po pra. Mos tjetërson një fjalë. Të that. Absolutisht jo. Dhe unë kështu e kuptova. U thash që ambasadorët amerikanë kanë dhënë një raport që thojnë po, në diturinë e ambasadës, po si radikalizohet diturinë e ambasadës së Polonisë. Ambasadorëve, shumë bukur. Po pra pikërisht tani që po e kap politika tani po e kërcenon krimi organizuar. Këtë po thoni. Se deduktimi këtu është. Tani, për mua,
Ky për pavarësisht se kemi të bëjmë me çështje që ka të bëjmë me sigurinë e prokurorëve, aq më tepër të spagut, për mua është lajm i mirë. Është lajm i mirë sepse ne gjithmonë studiot më përpara, edhe kur filloi reforma në drejtësi, thoshim kur do vijë ajo ditë që të ndihet i kërcënuar gjyqtari dhe prokurori. Dhe kjo të tregon që janë vënë pozita pune dhe që kemi... Në kuptimin që të luftojnë krimin dhe... Pikërisht pra. Pra, kemi një betej. Kemi një betej edhe ndaj, jo vetëm ndaj korupcionit, por dhe ndaj krimit të organizuar. Ne kemi pasën për para shumë raste, edhe vetingu kanë dhirë shumë detaje, që një piesë edhe përgororve apo gjyqtarve, cilët janë hequr nga sistemi, një piesë e tyre kanë qenë edhe për themi për ato dyshimet, nuk themi se janë të provuar apo jo, se këto janë piesë e procedurave të tyre, që kanë qenë shërbim krimit organizuar, ose kanë rënë pre, janë blerë, apo janë të rysnuar. Kjo është një detaj tjetër që u takon tjerëve që ta japim. Por, ne kemi pasur këtë gjë, që realisht nuk kemi pasur kërcënime kaq të dukshme dhe serioze, sepse çështjet mbylleshin në formë tjetër. Dhe për mua ky është lajm i mirë. Pra, kemi të bëjmë me një institucion i cili është në pozita pune, që po reziston kërcënimit thua dhe po bën detyrën e vet. Dhe është shumë normale që në kushte të tilla një betejë të kësaj natyre do të ketë kërcënim. Edhe krimi organizuar vetvete është mësuar që të rrisnojë. E ka pasur rrugën të hapur për të rrisnuar, për të kërcënuar. Dhe ja ka arritur qëllimin. Diku duke paguar, diku duke kërcënuar, dhe kjo ka qenë rruga e tyre. Tani kemi elemente tjerë. Edhe përsa i përket fakti tjetër, derisa ky institucion, pak në kreu i saj, ka dhënë disa mesazhe shumë forta, jo vetëm për çështjen e kërcënimit ndaj institucionit dhe prokurorëve, por me çështje që kanë të bëjnë dhe me funksionimin, me detaje që ka qenë me çështjet e pushtetit, me problematikat cilat për shembull vetë audicioni brendshëm nuk ka kallëzime të caktuara për çështjet të përveç këshillit të korrupsionit brendshëm, përveç kontrollit të lartë shtetit dhe problematikat e veta, por ka edhe elementin mediatik. Elementi mediatik i cili vetvete duhet të jetë mbështetje të kësaj, por hidhet dhe dyshimi, hidhet dhe kjo indicie që segmentet caktuara ende janë pre e përdorimi. Krimi dhe që përdoren nga krimi organizuar për këtë çështë. Pra kemi një hapje të frontit, pra jo vetëm ndaj krimit, por edhe në aspekte tjera, sepse gjithmonë aty ku është ilegalia konvergojnë gjërat, lidhen me njëra tjetër. Dhe në këtë aspekt unë shikoj vërtet si një lajm mirë dhe gjithë ky qëndrim që ka mbajt Dumani sot, shkon në këtë drejtim. Është për përshëndetur dhe madje duhet kemi një qasje edhe ne si media në mbështetje thua. Në mbështetje të kësaj strukture. Qartë. Brisida? Më mendoj që opozita e vetme në Shqipëri aktualisht është SPAK-u. Të e kam bindje personale. Nuk ka asnjë opozit ose asnjë strukturë që të përfaqësoj interesat e shqiptarëve sa është SPAK-u në Shqipëri. Pavarësisht të flasim pjesën e dytë komision, për komisionet ose për marrëveshjen që kanë bërë, unë dha të marrëveshje e parë si një marrëveshje anti-SPAK, do aty është goditja e largët. Po të shikosh dhe tekstin që ka bërë ai komision sot, është gjoja që janë ulur për të realizuar integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian për institucionet dhe për verifikimin e licitacionit. Po lexohet teksti. Unë mendoj që SPAK-u, kryetari i SPAK-u sot ka qenë shumë i qartë, ai tha që kam pasur vetëm në një vit aq shumë kallëzime sa s'kam pasur për 3 vite bashkë. Faktikisht ne dhe me arrestimin që është bërë dije që nuk flitet shumë në media dhe kjo tregon që edhe media shpeshherë menaxhohet nga politika. Unë mendoj që edhe denoncimi që ka bërë zoti Dumani për kërcënimet e krimit organizuar janë për shkak të politikës, jo se krimi organizuar mbron veten. Ne kemi parë në zgjedhje kudo sa herë ka situata të polarizuara me politikën shqiptare, detyrimisht kemi krimin organizuar blitë që ndahet. Kemi banda që janë të sëmajtës, banda që janë të sëdjathës, e banda që lëvizin si pas interesave të tyre. Nuk besoj që e rithem që kanë qenë në funksion
të një krau politik, të një procedimi, nuk besoj kurrë se janë për shkak të vetë bandës. Çka më bëri përshtypje është ajo që zoti Dumani e tha, që ka zero denoncime për doganat, zero denoncime nga tatimet, çka shumë e shumtuar, ne e di shumë mirë që korrupsioni tashmë është kapilar. Ajo e dëshmia ishte e skandaloze, edhe çka të çudit më shumë është që kryeministri i Shqipërisë nuk ka asnjë fjalim të fortë kundër korrupsionit. Përveç atyre ironisë që gjoja bën sikur distancohet përgjegjësia është personale, të gjithë personat që ai ka marrë gjatë gjithë kohës në detyra, të gjithë janë me CV plot me korrupsion. Edhe i ligji që sharak që ishe bërë dikur nga zoti Çuçi, që tani është kryetari i komisionit i grupit parlamentar të PS-s, Bibil Fryrsa të famshëm, që është e qesharak si emër, zoti Dumani sot e përmendi si një ligj që ka dështuar totalisht, askush nuk spionon asgjë nga strukturat e shtetit shqiptar. Prandaj rithem edhe një herë që zoti Dumani është i vetëm në këtë luftë. Është i vetëm në këtë luftë. Dhe këtu tek kjo te... ideja që është i vetëm që ndaj me zonjën, ne e dim shumë mirë Alban që kush është përpjekur me një nismë parlament që mbeti në mes të rrugëve, mes me në rrugës nga për t'i equr kompetencat strukturës së re. Ka qenë majoranca ajo. Ja, o gjithë. Ne dim... Ja, jo, tentoj. Tentoj. Ne dim... Po s'ka ishdo. Ne dim kush i kanë bajt fjalimet nga salat e kongreseve, si duhet të orientohet puna e SPAK. Berisha o dhe opozita janë të goditur nga SPAK. Nuk ka lidhje do me thënë që krimi merë frimzim nga... Krimi merë frimzim nga i që tenton t'i pres kompetenza SPAK. Opozita as vetëm reformën në drejtësi votoj në 2016. Nuk mori pjesë të ligjet e tjera. Gjithë e ligjet e tjera, gjitha janë bërë nga qeveria. Nga mazhore, oke. Kjo është detaj, do më thënë që ne ta shofim këtë çështje nga çështja e marrëdhënieve dhe qëndrimeve të palëve politike kundrejt SPAK-ut. Ajo që them unë është që duhet ta shohim pak më gjerë, duhet ta shohim si shoqëri, si media. Pra, duhet ta shohim më gjerë, jo vetëm thjesht komentojmë se çfarë thot kryeministri apo çfarë thot opozita. Po, nëse kryeministri jep janë shumë kryeministri jep tonin dhe për të pra, nëse shoqëria është e mbështet këtë gjë dhe këtë e ka treguar gjitha sondazhet e ndryshme që janë bërë, dëshmon që ka mbështetje popullore dhe nuk mund të dali dot. Shqipëria është e hetur për ndoshmërinë. Jo, Mario, jo, demokracia me çfarë në një shoqëri është demokracia, demokracia është check and balance. Është më i sur keq. Demokracia është check and balance, ekuilibër mes pushteteve. Ne po themi se legislativ ja tamë dhe ekzekutiv. Dhe sigurisht, po ky check and balance do të thotë që ky ekuilibër mes pushteteve vjen nga sovraniteti kombëtar popullor. Dhe sovrani shprehet në mendjen e vetes. Dhe aty ku reforma drejtësi ka dështuar në mënyrën mjerisht për të gjithë ne, për shoqërinë që ju përmendët, është hulumtimi, le ta themi, dhe dënimin e dosjes së Dibrës dhe Durrësit, ku ke entitet kriminal ndërkombëtar të organizuar, përfshir tani më dhe dosjen e Shkodrës së zgjedhjeve të 14 majit, dhe entitet politik, të cilët në mënyrë krejt normale politik dhe s'ka ndëruar të dënosh nga reforma drejtësi një të vdekur për zgjedhjet e Dibrës. Tash, nëse ju e quani sukses, unë ditë them që aty ke përgjime, ku edhe një ke individ përgjuar të këdosja Durrësit, ku i thot drejtorit të ujësës Durrësit, kemi një listë të gjatë të hapjes dosjeve për funksionarë shtetëror. Edhe një, nëse zdoni ta pranoni, mos e pranoni. Po mirë, është vetëm ajo për juve. Edhe një, po janë përgjime publike që i keni parë dhe ato dosje. Dhe janë ban kriminale. Dhe janë ban kriminale. Edhe një, prandaj përsëritet. Ju i njohë, ju i njohë se zgjedhje, se keni hyrë parlament. Edhe një, prandaj edhe kush janë ban kriminale këta? Se po përplasin banda kriminale me njëra tjetrën. Ne kemi duar kështu me radhë sepse krimi prej 2013-s në Shqipëri ka hyrë në pushtet. Dhe kur ka hyrë në pushtet, ai ka bler dhe deputet dhe ministra dhe t'jeni bindur e dolën me përgjime dhe prokuror të cilët ketërsojnë dhe vendime gjyqësori në fund fare. E që do të thotë, ne mbështesim reformën drejtësi. Ashtu si ju keni përshkruaj pozitive. Se bika qana që, ne unë po të them drejtë. Edhe njerë, unë po të them politika, politika ka qenë aksioneri kërësor aty. Tipo i bia anë që anës. Në kohë kur delë që në burgjet e Shqipërisë, nëse jeni gazetar, mund nga i konfirmoni apo jo. Rezulton që ka, usë jam gazetar, unë jam të qytetar, përfajsoj një fort politike. Rezulton që në burgjet e Shqipërisë dhe SPAK-u të zgjohet ahetoj, ka zoma me palestra, ka standardet dyfisht,
për disa të burgosur VIP dhe disa të burgosur, madje fal, të para burgosur, të cilët janë më shumë se të burgosur sepse sistemi gjyqësor është i ngarkuar, spaku ti hetoi këtu dhe këtu fjon drejtësia dhe tek mënyra se si ushtrohet dënimi. Drejtësia është tek po mënyra se si shkojnë ska etj etj, tash është shumë. Agil, qëndrojmë çifte se duhet ta kthej tek. Po për të krijuar hapësirë se na shkurtohen minutat e pjesës së parë që kemi dedikuar për këtë. Karamuço, duhet të saktësojmë një gjë. Që rasti në fjalë për cilën është kërcënuar ai prokurori Spakut, është një rast që ka të bëjë me një hetim vetëm për organizatat kriminale në Shqipëri, që kanë bërë veprimtari në Shqipëri, por më pas janë kthyer në transnacionale. Pra kanë mbledhur sa nga Amerika Latine, Dubai, veri të Evropës etj etj. Pra është në disa linja të trafikimit ndërkombëtar shumë të rrezikshme, të armëve dhe të drogës. Pra, këtu nuk po flitet që është një ose disa politikanë. Unë di që sot zoti Dumani, se nuk kam, nuk më pëlqejnë fare bombat, nuk më pëlqejnë, po duhet ta them, ka bërë telefonata me gjithë gazetarët e mediave që mbulojnë pjesën e drejtësisë dhe ka konfirmuar që gazetari që ka qenë prezent dje në atë takim, nuk ka thënë ashtu siç duhet, sepse Biles ka pasur një deklaratë të strukturës që ka organizuar atë takim. Nuk ka thënë që një prokuror është kërcënuar. Por? Nuk e ka thënë. Por ka thënë në parim që ne edhe po të kërcënohemi dhe Biles i ka marrë personalisht të gjithë gazetarët sot në telefon, mund ta verifikosh, sepse gazetari që ka qenë atje dije nuk e ka mirë kuptuar se ka kuptuar qartë atë deklaratë dhe ka kthyer në bombastike. Nuk ka asi dosi konkrete, asi prokuror konkret. Ka folur në përgjithësi. Atëre ne kemi qenë prezent bashkë me Albanin. Në një tjetër ka një lajm të tillë, ti ka thënë sot që edhe pse kërcënohemi do të jemi. Ka marrë telefon gjithë redaksit, vetë personalisht. Është tërhequr sepse nuk duhet ta specifikonte, dhe unë prandaj kam folur me kaq rezervë. Jo, gazetari aty ka qenë bilesi gazetare, po ka qenë pjesë asaj OJF-ja aty. Po pra nuk po japim të dhëna, po ajo gazetare që ka qenë prezente përpara një javë, ashtu siç kam ditur edhe unë. Nuk duhet të kthejmë bombastike gjëra që ka pasur një, jo, ka pasur një kërcënim. Për të bërë emra, për të konfirmuar. Problemi që ndron që zoti Dumani si drejtues Domethënë çfarë po thot Karamuço është e ka thën apo se ka thën zoti Dumani specifikisht nuk kam sa e din që ka ne kemi ka një përpara që është prokuror mund të jetë më shumë se një. Jo, më fal, është një prokuror i fundit dhe një çështë konkrete. Tani, siç di unë që ka telefonata nga Burgjet, ka telefonata nga Burgjet për çështje të inceneratorit që kanë bërë telefonata. A pra këtë po them. Po pra ja po ta them unë. Këtë po them. Që ky është një rast. Ja, kjo është. Që është bërë telefonata. Edhe nuk është era e parë që politika ka lidhje në Burgje dhe ata të burgosurit që kanë lejen e telefonatave bëjnë kërcënime të tilla. Dhe mos shko ke Dubai. Pra, mos shko ke Dubai. Ata ishin mësuar që disa politikanë brenda ose jashtë bënin nga këto kërcënime se janë disa gjendje të lirë. S'është vetëm velia. Edhe me këto, jo velia është majoritari. Edhe me këto mesazhe të koduara në distancë. Ja kam thënë këtë studio, ti e 5 vjetë mandat, ke unë kam 5 milion euro, bëjnë edhe nga këto. Dhe kjo është një pikë që është shumë interesante që e përmendi zoti Dumani. Kur mbaron mandati, çfarë bëhet me këta prokurorë? Sepse ka qenë një mesazh i tillë. Ka qenë, por në këtë rast është krimi organizuar në mes, i drejtë për drejtë, pra nuk kemi politikanë që po thonë një krimi organizuar që shiko ma ndihmo atë ndryshe ke punë me mua. Jo. Do ta mbysh atë çështje sepse ke punë me ne, pra është drejtë për drejtë histori. Dhe nga ana tjetër ka një gjë shumë interesante. Që kur flasim për këtë punën, se është bërë çikshu kjo, është futur në tema diskutimi edhe nga njërë në gjangë shu si përgjime në SPAK, për Sky dhe Encro Chat, ku janë paguar gazetarë dhe emisione, i ka Altin Dumani në zyrë, tavolin. Pra nuk flet në ajer, ai kur flet. Ai flet që shumë i kujdesshëm kur flet, sepse janë ende në hetim, po aty i ka transkriptet të gjitha. Transkriptet cilat kanë qarkulluar, edhe në për shkak të kanë edhe një gjë qarkulluar. Karamuço edhe një gjë qarkulluar. Ai është shumë i kujdesshëm, edhe për prokurorin është shumë i kujdesshëm, pse? Sepse po ta hapi dhe ta shfaqi publikisht, ai do të marrë masë nacionale, do të lajmëroj KLP-n, do të mlidhet me gardën me policinë e shtetit, çfarë do bëjmë me tjerë, pra do ta bëj në formë institucionale, pastaj ta nxjerrin publik. Edhe prandaj ka marrë telefon e ka thënë që jo, nuk është për një prokuror, por do ta sqarojmë etj. Pse? Sepse është drejtues. Dhe duhet ta kuptoj edhe në kuptimin edhe në rrafshin institucional të historisë me masë konkrete. Kaç kisha më? Karamuço, edhe një gjë përpara se ta mbyll këtë pjesë, sepse duhet të kalojmë publicitet, po kemi edhe ngjarjen e përmendëm në fillim të emisionit, ngjarjen e pasdites vrasjen e Gentian Bejlës. Është në kuadrin e luftës midis bandave, çfarë ka ndodhur konkretisht? Është në kuadrin e një kronologjie ngjarjes, sagë ngjarjes që ndodh në një territor të caktuar. Por që ngjarjet i ka në shumë qytete të tjera.
Ju e dini që Fushkruja është një vend që prodhon krim të organizuar, prodhon krime, vrasje me pagesë në të gjitha qytetet nga e cilat merr porosi nga banda të tjera. Dhe si duket toshera janë të mbartura, i ndjeri në fjalë tre atentate të dështuara ndaj tij, njëri me eksploziv, dy me armë, dhe pastaj e ndiqte edhe policia, ndërkohë se ishte për të ndaluar për një çështje të ngjarjes së parafundit që ndodhi në banesën e tij ku u vra Kunati ose pranë banesës. Policia nuk e gjen, rivali vet, ai që do ta vrisë dhe e vret. E vret me automatik në borsa apo ai hyn dhe kaq dhe mbaron gjithçka. Pra, dije që do si nuk e gjen policia. Dije që do vritej, por dije nuk dije kur do. Kur do vritej? Po si nuk e gjen policia këtë njeri? Si nuk e gjen policia sepse do të themi diçka, janë disa zona aty që edhe SPZ ka frikë të hyjë. Aty hyn vetëm FNSH-ja dhe RN-ja ku kanë kontroll që bëhet kreheja që i thon këta e zonës. Nuk hyn dot, nuk marrin dot informacion. Ata janë persona shumë me zgjëshmëri shumë të lartë, disa thirrën, shoqërohen, kthehen prap. E kanë bërë komisariatin e Fushkrujës sikur janë në një lokal aty që pinë kafe dhe ikin prap. Pra, megjithëse janë ndruar sheve komisariatet prap, ajo zonë është jashtë kontrollit. Madje duhet të thonë edhe aty ku kanë ndjekur makinën këta të fundit Range Rover me katër automatik çau gjetën brenda, aty janë ndjekur tet makina tjera në të njëjtën vend. Pra, këta e dinë edhe ku stacionohen, ku digjen, ku s'ka kamera, janë në zonën e tyre. Janë ato sipërfaqet e tyre të mbjellë të korrura siç i kanë. Dhe aty i vënë të gjitha janë të dislokuar për çdo gjë. Ka pasur goditje shumë të mira për armatimin, se armatimi është një gjë kryesore, sidomos në zonën e Durrësit. Në fundit ishte Durrësi. Kurse zona Durrësi po bën punë shumë të mirë, kurse zona e Kurbinit që është më problematike, nuk ka asnjë lloj as kreje zona as se do të kesh informacion, do të kesh inteligjencën. Se ke inteligjencën, të marrësh i person të bashkëpunoj të nxjerrë ku janë si janë. Në kohë që këta punojnë shumë mirë, do të thotë që policia aty është shumë intimiduar. Është intimiduar. Është problem ky. Dhe bën gjithë analiza dhe sigurisht kam dëgjuar ditë do ketë ndryshimin kuponin e policisë patjetër, sepse ka filluar viti me shumë ngjarje, nuk po them vrasje, po po them ka dhe plagosje dhe ngjarje të rënda kriminale, të cilat duhet mbajë përgjegjësi dikush. Kaq. Ti thua që do ketë ndryshimin kuponin e policisë? Patjetër, po. Po diskutohet për të pasur ndryshim. Patjetër. Ministri i zyrtit bëhet ndryshimet. Si? Jo në kuponin e policisë shtetit. Ministri është profesor politik. Sa qëri gjithkohë në media e thash. Një profesor politik kërkon përgjegjësi, kush i ka përgjegjësitë, nëse i shikon që të funksionojnë poshtë dhe dikë drejtim, drejtimi se ka bërë mirë, do ikësh ti, kaq. Okej. Qëndrojmë këtu. Kalojmë publicitet, do rikthehemi pas pak, do flasim për marrëveshjen e famshme që u mbyll sot pas dite në një takim shumë të shpejtë të kryesisë së të mbledhjes së të kryetarëve të në kryesinë e kuvendit, ku natyrisht doli me një produkt në lidhje me marrëveshjen midis Partisë Demokratike, grupi i rithemelimit nga njëra anë dhe majorancës nga ana tjetër. Pas pak do flasim për këtë.